Njoni e kish pas një djalë, po i bërtitke kur u vanojke. Gjithmonë i thojke, mos nxan akshami, pa ardh te shpia. Ish qillu Ramazan, del djali n'pazar, u en atje, kqyr diçka dhe u vanu kogja fort. Edhe e pau që po do me nxon iftari uhës. Edhe tash tu shku te shpia, po kujtohet qysh m'ja bon, çka m'i thonë babës. Kur shkoj atje hini në oborr, baba i vet dogri, e çka u vanove bre, ku ke dej tash? Pa i vallaj, tha babë, tha kesh të arë, po qaty ishin konë mledh, tha ylymaja, paria, pa një çka mër djali jem koshin mledh ylymaja, paria. Çka kishe punë ti me ta? Ti duhet m'ardh te shpia jote. Pa i bre babë ishin konë tu folë, qysh me shkurtu Ramazanin. Se ish konë qillu Ramazan edhe ky s'ish konë fort i dikatli hiq. Ani tha qysh e lanë? Vallaj, tha babë unë s'di gjo, tha s'nejta dej në fund, tha s'di gjo qysh e kanë lonë. Pa i mër bir u dasht me nejt, pa i ti babë po m'bërtet m'u vanu. He, mër djali jem, pa i kur të mirë diçka duhet me nejt, duhet me nigu. Edhe në ata gruja e vet ish konë tu e këqyrë. Edhe p'i thot mër burri jem, tha, a po bojka, tha, me shkurtu Ramazanin, a? E, tha, moj gru, tha, burrat e fort, çka s'bojnë? E, vallaj, tha, mër burrë, tha, le t'jenë të fort, sa t'dojnë, se beli me Ramazan s'mujnë me lujtë.